Atëherë Zotrinica, faleminderit që keni pranuar një pjesë e intervistës te Gazeta Insideri. Po e fillojmë kështu intervistën me një postim që ne keni publikuar një natë më parë ku tregoni për një person i cili sipas juve, sipas pretendimeve tuaja, e ka torturuar babain tuaj. A mundesh me na tregu krejt rrojën e kësaj? Ju falenderoj shumë, shumë nga zemra portalit, të gjitha portalit. Unë quhem Labino Trexha, artist të cilët të gjithë më njohin. Jam i diplomuar në shkollën muzikës dhe psikologjin, master. Edhe nga an, pse kam studiu psikologjin për shkak se ankthin edhe stresin ende smuj ti menaxhoj, sepse nga ankthi që kam parë në vitin 1998 në Kurik, ka qenë i papërshkruar sërbet, dhe më thënë, disa sërb, disa policë të cire kam bënë masakrë në popullatën civile në Rauvec, edhe nikusisht Trajko Roganovic, edhe ka qenë edhe kushia jon, kumshiu jon, i afër 50-100 metra kemi pas afër, edhe në hyrje të Rauvecit, dhe më thonë në hyrje në posbloqin e parë në Fortes ose Bella Cerk, aty në kanë dhënë qumsht policia, në kanë dhënë qumsht, në kanë dhënë uj, sepse ka qenë kamera Euronews i braba, për me të regu botës që na i mirëpresim më këtë popullata shqiptare në Rauvec gjatë mbas të trazirave të luftës së parë në Korik 1998. Por mbas posbloqin e dytë, të cili ka zgjatë 2 kilometra në hyrjet e Rauvecit, Euronews-i nuk ka dash mu largu prej neve, ne ka përcjell. Aty në posbloq kriminali i ashtu quajtur i vërtet emri i tij Trajko Roganovicit, i cili mund të them ky është, do të thon avërsisht ky është, kam këtu është trash, është trash shumë, sa ata ka qenë më i holle, njofi shumë mirë, se kam pas 16 vjeç, 16 vjeç të gjys, mosh kam qenë, ai ka thon o në gjuhën serbe, kde si rus, ajde këtu, ruse, babë jam ka qenë bjond, edhe ka pas yltë kartër, edhe thirrshin këtë rus. Edhe ai ka kontribuar gjatë luftës, po civil, si gjithë shqiptarët. Edhe a unë e di gjithë këtë lëna të tua dhe me njerë e ka nda, ne kemi qenë me një golf nish edhe me prekulic, cilin kemi qenë gati 20 antarë të familja jonë, 20 antarë apo ma shumë se 20 antarë. Gjyshi, dhëndri, babës, dhe më të mburi alës time, e shumë shumë të tjerë. Edhe kur me njerë e ka nda dhe e ka lënë me zorë raki me pi. Bin një liter për një minut e ka lënë me zorë. Dhe me automatikun e ati i ka rafur në këmbët, më falin si jam pak me emocione, edhe më thonë, i ka rafur në këmbët, e ka rafur këtu, dhe në tha neve, a din dikush me grabë me makinën, dhe më thonë, gjurën sërbe, thash, në me shpëtu, se unë disha, po me shpëtu babë, thash, nuk dim. Oke, pra esë një të shpia. Dhe aty, Trajku e ka marrë babajnë tim, na kemi esë në shpi, Euronews-i nuk në kalon me shku, dhe më thonë, të shpia, në ka përcil deri të shpia jone. Edhe në ndërko ka qenë e lahala ime, do dija Silka, e cilë nësaj e kanë vra profesorin në derum, indjeri e qërim Silken, e kanë pjekur, dhe më thonë, me gjallë edhe 11 antarë të familjes e ti. Edhe alla ime e ka parë këtë mesy, e ka dëshmu edhe të Zvicër, ka dëshmu edhe Kosovë, por ala kërkush nuk ka marrë kufra masa. Dhe më thonë, atë familje Silka është e një furave që janë vrarë, dhe tani Euronews-in e ka përcil deri të shpia, edhe kam përcjell me kryqin kuq të shtëpia hollës teme. Edhe kam pa edhe shtëpinë sa ndjegur, edhe kret. Atë video e kam diku, po duhet ta gjej që ta dëshmoj edhe dëshmi nëse më thirrin se pres nga ndonjë prokuror ose Kosovës ose edhe Serbisë, edhe ndërkombëtar, unë jam i gatshëm që më dhon, sepse unë kam 20 dëshmitar, i cili Trajko, e kam Trajko Roganovici, e kam maltretuar, e kam marrë në burg babën tim. Në brëmi në ora 8, në ora, ajo ka qenë ka ora 10 mëngjesit, në brëmi e kanë liru babajnë ti, po s'ka mujtë me njoftë. Nga kështut njëre është bërë, si pamuk, si një kudiu një styropol 50. Edhe, ajo më ka thonë parë edhe më ka thonë ik, babajim. Dhe unë atë natë, dhe më thonë, jo të natë natë, po të nesë me më mëngjes, babgjishu im ka dërgu në Prizren, me autobus kam ikur, për dhe më thonë, në Ungari, Austri. Por babajnë tim përsëri e kanë marë me njerë mëngjes përsëri. Edhe kanë majtur gati 2 javë në Rauvec, basë saj 2 javë e kanë liru. E kanë marë basë përsëri, basë një kohë e kanë marë dhe e kanë dërgu në Nishë. Basë Nishit, a kalon disa thola, ka gjetë lite edhe është liruar, dhe kur është liruar, ka ikur me familjë në Gjenevë. Dhe nga maltretime të jashtë zakonshme që ka përjetuar, bas 2003, dhe më thënë, 99-ën ka u liruar, më duket 99-ën fillim u liruar, ka orë në Gjenevë, dhe në vitin 2003, nga maltretimet me 7 tetor ka vdekur.
Pra, nga ajo që dëgjuam deri tash, ju thatë që ju e keni identifiku. Jo identifiku. Unë e njoh Trajkun. Trajku ka bën masakra tash Selman Krasniqi më dërgon në mesazh, ka bër Trajkuiç ka bën masakrë në fshatin Burim të komunës Malishevas. Në edhe Rauvesi ka thirrur kise për armë që kanë, edhe në Rauves, në stacion Rauves i ka masakru, domethënë i ka fçu ftesa në fshatin Malishevas tani. Tani nuk është vetëm ky personi, është edhe personi Markoviç, e cili thojmë ne, Bërka ka pas më të musteqë, ne thoshim Bërka, unë edhe ka qenë Marko Filipović, edhe baj mend, unë kam qenë në makinë, në dalit të Rauvicin, dhe të ras babajnë ti me karafu. Aj. Më thënë, është i kërë, edhe ky. Më thënë, ta, unë për të tjerë nuk di, e kam pa Gullubin, e kam pa Ivicën, kam pa shumë veta që kanë bënë masakra, kanë të torturu, Gjuro, por, unë flas vetëm për ata persona që kanë bërë krim ndaj familjes time. Ndaj babait tim të djerit. Po. Dhe baba im ka vdekur në 7 tetor 2003 dhe nuk kam pas as letra as dokumentacionin për as baba as nëna ime as kërkush, domethënë me voros babain tim në Kosovë. E kemi pru vetëm Kosovën, ne s'kemi qenë prezent. Edhe nga ajo dita un kam ankth, kam stres, nuk më mujmi përballu, edhe duhet me dal dorë në shqiptar me të dërgu. Un nuk thash që janë të gjithë serbët, edhe të gjithë, por drejtësia duhet që janë keq. Po drejtësia duhet me dal, kush ka bërë krime duhet më paraqit, duhet më dërgu. E kam pa që po. Po, më ka paraqitur sa i mje mur, shumë mirë, gjyshin tim, agjën tim, se i mje rritur me një lagje. A i mje shumë mirë, sepse prej së kjo pumpa e shtetit, a i ka 50 metra, dhe më tonë shpijen ka pas. Unë e bajmend edhe sa tash po më figuron si kur ti më konë, më falni që them kështu të tojza, si kur ti më konë afrë. Ka qenë me pancire, ka tonë, o, rus, do gjiva mu, më falni me këtë shpreje që them sërbisht, ty po të kërkoj. E kam dëshmi që këndi mu që kënë. Po, ndjem ka shkujt njëri për familjes ti, pse po bën kështu se nëse vrajnë tashe edhe thënë që je ti, e ta vrajnë shala nesër, a është problemi, nuk është problemi jem. Unë jam i pasur si lotu, nuk kam njerëz për me vra. Unë nuk kam, nuk vraj kërken, e vrajnë Zotë dhe drejtësia. Unë e du drejtësin për babajnë tim, sepse a je, më, i kam ankth, edhe nuk du me vdek paja këthy atë borgjin. Asë është impunim, si ku që imponohen shlirimtarët tonë në Hagë, asë nuk po imponoj, asë nuk po boj. Qofsh edhe familia ime nëse ka bokrime, du të më pagu. Edhe ky njeriu ka bokrime shumë të mlaja. Edhe une e baje menë si personalitet, si atë, a i ka bo shumë në fërshë kumuna të Rauvesi, fshata, ka bo krime të hatashme, ka dhunu grotë. Po unë kam provo vetëm për vetëm, për familjen tim. Jemi të gatshëm 20 antartë familjes, edhe mami jam e ka bo një status, e cili mujtë të alidzoj, nëse ju i të rëson. Pra, Zoti dënov të 7-38 vjetë ka me të babur, nëna ime, edhe sa nëna tjera. Në më thënë, Zoti dënov shala mshelin në burë, mos dalë, kujtohet ajo ditë shumë e trishtushme, ka qenë sa e mura në babajnë, kanë kishtë e tu, e burgosën para syve të tu, labinot, para motrës tënde, para lionit, para plus familjës, vëllau tënde, gjithë tënë, edhe të të ishala babajnë në gjenet, edhe shala të e burgosën. Kjo është ajo, ne lipim drejtësi, tani që ka agjës tim, tani djali agjës tim që është Oland, cila është martuar me Boshnjakën, dhe më tënë komunitetin Boshnjak, dhe më tënë të të ende kure përmendi emri e ti, kam frikë, kam ankët, edhe jam tu e kërku. E tani, tash ne nuk i dim ku është, po tash e kemi gjithë afërsisht, para na me marë masa dryshe, unë e lusë, prokuror të Kosovës, të gjithë e të usërit, me më thirë, unë jam i gatshëm me dëshmu, me qikin agjës tem, me nënën tim, me motërën tim, me vlaun tim, me disa kushitë tonë gjithë, me figuru që ky ka marë babajnë tim, ka marë tretu, babajnë ka qenë shnosh si mola, si kokra, si syri, si këtë ka qenë shnosh rratë, prej kur i ka marë ky, dhe më tonë, a i ka dalë dhe nuk ka qenë më gjendje si një njëri që është i zakonshë. Kjo është e. A i ndaku me të pas vdekjes së babait? Me kon? Me Trajkon? Kur se kon pa, par dje, rastisht kam kërku Facebook edhe mu ka shfaqë edhe këtë ajo s'kam flejtë që 3 ditë. 2 ditë, dhe më tonë, s'kam fjetë pare. Që kjo është e. Faleminderit që më ndërruar. Kënaqësia është e imja. Shpresoj që do të marrin masa dikush ose do të më thret policia më ka thirr Kosovës. Brëm dhe sot më gjest dhe pres nga një prokuror pak më i madh me më thirë dhe me dëshmu. Unë jam i gatshëm. Vetëm ka thënë dëshmuar Prishtinë me nëse din diçka, tek din unë pres diçka më fort sepse kam shumë që më thon. Kam edhe një video të cili ec se Ronjuzi mbrapa me dhe mbrapa këtë familjes na i tregojmë ja pra ishim me babën ton, na tash nuk jemi, na morën. Ajo është dëshmia më e qartë, edhe është Trajkun.